Për një familje, Dry Body nga GML është një zgjidhje absolute. A e keni të vështirë kur vendosni të lani dhe keni grumbuj të tërë të rrobave të lagura gjithandej dhe nuk keni ku t'i thani? Keni makinë tharëse, por jeni të brengosur me shpenzimet e saj dhe dëmet që mund t'jua shkaktoj rrobave tuaja. Tani kënaquni me ndjesinë e verës në rrobat tuaja të thara. Po ju prezantojmë Dry Body nga GML, i cili paraqet revolucion në botën e larjes. Thjesht mbusheni atë me rroba të pathara, aktivizoni kontrolluesin digjital dhe kjo është e gjitha. Motori i fortë i Dry Bodyt prodhon valë të ngrohta të ajrit, e cila i than butësisht rrobat tuaja dhe në mënyrë të efektshme. Këmishat tuaja do të jenë të pastra dhe të freskëta, peshqirët të butë dhe të ngrohtë. Tharëset e tjera janë të shtrenjta dhe mund t'i prishin rrobat tuaja, por Dry Body i than ato butësisht dhe në mënyrë natyrale. Harrojeni tharjen e rrobave nëpër radiator dhe tela tharës, sepse janë jo efikas. Pasi i keni tharë, rrobat janë ngjitur dhe ju duhet përsëri t'i lani. A ju ka ndodhur juve kjo, pasi i keni nderë rrobat jashtë të filloj shiu? Dry Body është i lehtë në manovrim dhe për t'u palosur, i fuqishëm, efikas dhe aq i lehtë për t'u përdorur. Dry Body gjithashtu mund të mbajë deri 10 kg të rrobave të njoma dhe njëkohësisht i thaj. Rrobat tuaja të punës, uniformat shkollore dhe uniformat sportive gjithmonë do të jenë të gatshme për veshje. Më e mira prej të gjithave është sepse shkurton kohën e hekurosjes, duke larguar rrudhat gjatë procesit të tharjes. Gjithashtu, Dry Body mund ta lërni të thaj rrobat tuaja kur ju jeni në gjumë dhe mund ta filloni ditën me rroba të pastra dhe të freskëta. Në të mund të vendosen 18 varëse për njëherë dhe i mban rrobat tuaja pa rrudha dhe të buta. Është i lehtë për t'u përdorur, kursen kohë, kursen dhe para. Nga GML në shtëpinë tuaj jua sjellim që tani. Thirrni në 044 3426 76 ose blejeni në Family Shop Sun and Stars. Për një familje, Dry Body nga GML është një zgjidhje absolute.